little girl. Punonjësit e departamentit të policisë në Mineapolis të martën u bën njehon deklaratave të shefit të tyre një ditë më parë se mbajtja e të ndaluarit George Floyd nga oficeri Derek Chauvin, duke i vënë gjurin e qafë për më shumë se 9 minuta, nuk ishte në përputhje me trajnimet e departamentit. Nëse për shembull i dyshuari është në kontroll dhe i prangosur, a do të autorizoj kjo praktikë? Pyeti prokurori Shlesher. Unë do të thoja jo, u përgjigj togeri Johnny Mercil. Kur u mor në pyetjen nga avokati mbrojtës i ish-policit Chauvin, togeri Mercil dëshmoi se oficerat janë trajnuar në disa situata për të përdorur gjurin e tyre në shpinën ose shpatullat e një të dyshuari dhe të përdorin peshën e trupit për ta mbajtur atë nën kontroll, por ai e sqaroi këtë duke thënë: We tell officers to stay away from the neck. Ne u themi oficerëve që të qëndrojnë larg qafës kur është e mundur. Oficerët dhanë holsin nga trajnimi që ish-policit Chauvin mori gjatë kohës që ishte në detyrë, duke përfshirë kurse mbi uljen e tensioneve dhe dhënien e ndihmës së shpejtë. Të martën dëshmoi edhe një ekspert i përdorimit të forcës, i cili vlersoi se veprimet e ish-policit Chauvin ndaj Floydit ishin të tepruara. What is your opinion as to the... Cili është mendimi juaj për shkallën e forcës së përdorur nga i pandehuri ndaj zotit Floyd? Pyeti prokurori Steve Schleicher. My opinion was that the... Mendoj se ishte forcë e tepruar, tha oficeri Jody Stiger. Ekspertët mjekësor që dëshmuan më herët thanë se Floyd ka të ngjarë të ketë vdekur nga mungesa e oksigjenit. Avokatët e mbrojtjes të oficerit të policisë thonë se Floyd vdiq nga problemet e tjera shëndetësore dhe përdorimi i drogës. Gjyqi pritet të zgjasë disa javë.